Një vit pas kufizimeve të vazhdueshme sa i takon orarit të funksionimit të bareve dhe restoranteve, përfaqësuesit e këtyre bizneseve kërkojnë rishikimin e masave. Është tej zgjatur. Koha e kufizimit për mua nuk bën sens fare. Ne punojmë me gjysmë kapacitetit të lokalit. Kemi dy njerëz zakonisht të mëdha në pjesën e pikut, pra. Ato vinë në orën 8 edhe ose në orën 8:30, në orën 9:30 ne duhet të themi njerëzve, ju lutem, ngrihuni sepse ne duhet ta mbyllim. Të lehet orari lirë, edhe njerëzit le të kontrollojnë bizneset, nuk kemi kundër kontroll. Vetëm thjesht na lënë punojnë, që t'u japim një rrogë edhe punëtorëve, që të paguajmë taksat, paguajmë qirat, edhe dalim nga ato borxhe që kemi marrë për t'i paguar më përpara. Teksa Shqipëria ka çelur tashmë sezonin turistik në disa qytete, kufizimi i orarit të lëvizjeve dhe punës për baret dhe restorantet vazhdon të mbetet në fuqi. Si metropol, Tirana vizitohet në 12 muajt e vitit, dhe shpesh për të huajt, ky kufizim është i vështirë të kuptohet. Unë jo më larg se para dy netësh kisha ca turist nga Dubai që kishin ardhur këtu. Edhe ato u manitën nga vendi, por thanë që kjo fasha orare kështu është nuk bën sens fare, është totalisht e papranueshme. Kështu që i bëj thirrje gjithë autoriteteve që na lënë punojnë. Antonio De Lauro është menaxheri i një restoranti të hapur gjatë kohës së pandemisë në Tiranë. Ai kërkon ndihmë për vazhdimin e biznesit, duke bërë thirrje për zgjatjen e orarit të punës, të paktën deri në mesnatë. Kemi bërë gjithë shka për të mbajtur të gjithë stafin në punë dhe ja kemi dalë, sigurisht duke u vetë financuar. Nuk braktisëm as kënd. Por sot pas një viti na duhet një ndim të paktën deri në mesnatë për punëtorët tanë dhe për gjithë gjiron ekonomike të kompanisë. Kërkesa ime të paktën deri në mesnatë. Kjo është puna jonë, shërbim ndaj klientëve. Ti bëjmë të ndihen mirë, të hanë në një mënyrë më komode, jo me nxitim, por qetësisht. Sektori i hoteleri-turizmit rezulton të jetë një nga sektorët me numrin më të madh të punësuarve në vendin tonë. Që nga nisja e pandemisë, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i ka cilësuar këto biznese me risk të lartë, duke miratuar edhe një protokoll të kuq masash për funksionimin e tyre. Ndonse procesi vaksinimit po ecën me ritme të shpejta, numri infektimeve dhe fataliteteve ka rënë ndjeshëm e sezoni turistik ka nisur tashmë, Komiteti Teknik i Ekspertëve nuk ka ende një vendim sa i takon ndryshimit apo lehtësimit të masave anti-Covid.